Çka pëlqen kuçi? E ka për kë? Kujt pa ka? Jo, one nuk e marr kesh. Për shembull ju ve merr kesh. S'mund të shme di. Ju ve marr Pse s'folin se cili për vetën e vetë burr? Po çka po përzihesh vëlla kur punon? Po tamam, po po të ska lirë shit ka emër vetë vetën e vetë se bën. Po çka po ndërhyesh çdo herë problem po ju sepse nuk ka me të zonën e avokatit. Ka problem vetë vëlla, çka po bën? Po vëlla, avokati juvit më vëlla. Po mos fal ti për mos folën për ty. Po fitoni me bot dramë vëlla. A ban? Ka as pa lenë tash ajo. Mos bëjmë dramë. Nëse mos fal për mua s'folë për ty, kaq. Mos dramatizo situatën më vëlla. Po jam të aktizu po ti shko për juvin o shoku, çmë ke ti për juvin. E vazhdo drama në kopë. Lene vla gotën që ti të vetë e futi drama në arru. Kontrata e o pjetra, qa po fol një ume. Fol një qetë një arru. Po mi nga që me distancë të largë, do zhvani këtë të gjithë. Ofendimi. Ai po thot që mas analizo pjesën e juve. Ja, pa juve, po kalon një ushtimi drama la, sa mirë. Po analizo pjesën të atë, po sa vetë avokatë do juve. Ta më, qa e tromak së plak. Po qa do juve avokatin të shqia si është punë. Jo, më këto ishtim drama më shumë më burë. Ju jeni tre këtu për shemë. Edhe shka. Ti analizon këtu dhe tu nuk po analizoj. Ku në Niko Juvi nuk ka nevoj për avokat, është vetë zonja. Nuk ka, ja me inu në jetë. Kaq. Ok, episodit kanë me ndru shu stenet, keni me po. O vla, se cilit mëj vetën e vetë, po s'kri. O kry, heqë. Qena ashtë të një ashtë të njoni 19 vjetë shtu. Cida mës ti, se ti ki qef shumë ki gjishka me ku për s'ka kalëzaj. Ok, ka fjerë shtë. Ja, onë e bëna vetën për ta, po. Kjo s'ka nevoj për avokat, qka i të desh me thonë për mu? Qka i të desh me thonë? Qa ka mund me shkri? Qka i të desh me thonë për mu? Jam të tanë, se në momentin që one nuk e para gjykova veç e dhash një mendimin tem. Në rregull, mos mendimin më për avokat. Edhe ne po japim mendimin tim. Unë edhe unë po jap mendimin tim. Që ajo apo unë apo ti apo kush do të qofë, ne s'kemi nevojë për avokat, po jemi vetvetë. Jam të vonë sfash mendim, të kaq sfash mendim. Kjo po shkon. Ka njerëz që morin. Edhe unë bash mendimin tim. Nuk kanë gjendje të mirë, ju mos i shtini më shumë drama lam valla. Zbanë, i thash edhe profet, thash, edhe unë thash mendimi tim, ka nëjë problem këtu? Po ka në përvec sa herë, ku po foli, jo a ne, jo a knes, ka për një nga për tjua, po për këtë punë. Për lojen. Tani po thoni s'po merë një pjesë në debat, tani këne, po sotë pra, një farë për punën e këtu. Pa te ke fundi shka... Për baloj e debatin djali. Po e për baloj vlo, po mu shë su më interesen asti, asaj shka menon për mu. Një dy ke punë mu. Te ke fundi... Asë më shë interes të qa menon për mu. Te ke fundi të zvëtan për mu, asune për ty. Normal më plak, ti e penimin ta të në timin. Unë menoj që s'du të shtish më dram këtë më betë kash. Lene gotën që të sot, se arona më vonë. O kërë, shtina me fallo, dhe një më qortë kena më qortë. Që dëni një qasë që nga më qartë kur dëni, te e nga kësham. Ajo e mëjti shumë i vetë në vetë, u sharu, kash. Nuk kam problem, kur dëni. Jo, shti dramë këtu, kort. Kur dëni, nuk kam problem. Më përfitu nga rasti. Subhanallah, me këse njerës, ku po dhe me shku me kësit? Më falë, vështë pa, Katarina. Do kafe mi. Një gotuj të lutëm. Uj, gotuj. Kjo është ujnë. Gjesë.